Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të keni mundësinë të ndiqni. Pazari karakteristik i Gjirokastrës po tërheq këtë fundjavë një numër të lartë turistësh. Rrugët me kaldrëm, ndërtesat prej gurit dhe atmosfera tradicionale e bëjnë atë një nga pikat më të vizituara të qytetit. Vizitorët shijojnë gjithashtu mikpritjen e gjirokastrite dhe gatimet tradicionale, duke bërë pazarin një eksperiencë të plot turistike. Tuneli luftës së ftohtë në Gjirokastër po tërheq një numër të lartë turistësh vendas dhe të huaj. Mes vizitorëve janë edhe turistë nga Spanja, ndërsa sipas koordinatores së muzeut Albana Ismaili, interesi ka qenë i lartë dhe pritet të vijojë edhe në ditët në vazhdim. Sezoni si vjetshëm i vaditjes në fushën e Dropullit përfundoi me shumë sukses. Për vitin e ardhshëm, specialistët propozojnë krijimin e organizatave të përdorimit të ujit. Në fshatin Çepun të njësisë administrative Cepo jeta vijon të mbështetet tek puna në tokë dhe blegtoria. Rreth 40 familje jetojnë në këtë komunitet duke ruajtur një mënyrë jetese tradicionale dhe duke siguruar nga bujqësia e rritja e bagëtive një pjesë të produkteve për nevojat e tyre. Ju njohim tani më gjërësisht. Pazari karakteristik i Gjirokastrës po tërheq këtë fundjavë një numër të lartë turistësh. Rrugët me kaldrëm, ndërtesat prej guri dhe atmosfera tradicionale e bëjnë atë një nga pikat më të vizituara të qytetit. Vizitorët shijojnë gjithashtu mikpritjen gjirokastrite dhe gatimet tradicionale, duke bërë pazarin një eksperiencë të plot turistike. Pazari karakteristik i Gjirokastrës po tërheq këtë fundjavë një numër të lartë turistësh vendas dhe të huaj. I shtrirë përgjatë rrugëve me kaldrëm dhe ndërtesave karakteristike prej guri, pazari mbetet një nga pikat më të vizituara të qytetit. Atmosfera e veçantë, arkitektura tradicionale dhe rrugicat e ngushta u japin vizitorëve mundësinë të njihen më nga afër me trashëgiminë historike të Gjirokastrës. Na pëlqen shumë atmosfera e pazarit, rrugicat janë tepër të bukura dhe arkitektura fantastike. Është një vend ku mund të ecësh pa nxitim, të shijosh pamje dhe të zbulosh nga afër traditat e këtij qyteti historik. Është hera e parë që vizitojmë Gjirokastrën dhe pazari karakteristik na ka bërë shumë përshtypje. Rrugët me kaldrëm dhe ndërtesat prej guri japin qytetit një pamje krejt të veçantë. Ndihesh sikur po ecën nëpër një pjesë të historisë. Përveç historisë dhe arkitekturës, turistët ndalen edhe në bizneset e zonës për të shijuar mikpritjen tradicionale gjirokastrite. Gatimet karakteristike janë një tjetër element që tërheq vizitorët me produkte dhe receta të përcjella ndër breza. Njerëzit këtu janë shumë të dashur dhe mikpritës. Na kanë pritur shumë mirë dhe na kanë bërë të ndihemi si në shtëpi. Kjo është një nga gjërat që na ka pëlqyer më shumë gjatë vizitës në Gjirokastër. Gjirokastra nuk është vetëm një qytet me histori dhe arkitekturë të bukur, por edhe me një kuzhinë shumë interesante. Gatimet tradicionale dhe mënyra se si na kanë pritur këtu e kanë bërë eksperiencën tonë edhe më të veçantë. Ushqimi është fantastik. Kemi provuar disa gatime tradicionale dhe gjithçka ka qenë shumë e shijshme. Na pëlqen fakti që përdoren produkte lokale dhe recetat tradicionale vazhdojnë të ruhen me fanatizëm. Vizita në pazarin karakteristik nuk kufizohet vetëm tek shëtitja në rrugët me kaldrëm. Turistët eksplorojnë dyqanet artizanale, provojnë produkte vendase dhe ndalen në lokale tradicionale të zonës. Kombinimi i arkitekturës, historisë, kuzhinës dhe mikpritjes e ka kthyer pazarin në një prej atraksioneve kryesore të Gjirokastrës gjatë sezonit turistik. Tuneli i luftës së ftohtë në Gjirokastër po tërheq një numër të lartë turistësh vendas dhe të huaj. Mes vizitorëve janë edhe turistë nga Spanja, ndërsa sipas koordinatores së muzeut Albana Ismaili, interesi ka qenë i lartë dhe pritet të vijojë edhe në ditët në vazhdim. Tuneli i luftës së ftohtë në Gjirokastër po tërheq gjatë kësaj periudhe një numër të lartë vizitorësh. I ndërtuar si një prej dëshmive të rëndësishme të periudhës së luftës së ftohtë, tuneli vijon të jetë një nga atraksionet që zgjojnë kurreshtjen e turistëve vendas dhe të huaj. Mes vizitorëve janë edhe turistë nga Spanja, të cilët kanë zgjedhur të eksplorojnë tunelin dhe të njihen nga afër me historinë e tij. Për ta vizita përbën një eksperiencë të veçantë, duke u dhënë mundësinë të zbulojnë një tjetër pjesë të historisë dhe trashëgimisë së Gjirokastrës. E gjeta këtë vizitë shumë interesante. Është një shoqëri dhe realitet shumë ndryshe nga ai që njohim ne. Më bëri përshtypje të mendoja se si njerëzit në ato kohë mund të jetonin në këto kushte dhe si ishte organizuar jeta e tyre. Ajo që më pëlqeu më tepër ishte të shihja se si zhvillohej jeta e përditshme e të rinjve.
Vizita në këtë tunel ishte një eksperiencë tepër interesante. Nuk isha parë diçka të tillë dhe më bëri shumë përshtypje historia që fshihet pas këtij vendi. Pra, ajo që mbart. Është interesante të kuptosh se si jetonin njerëzit në atë periudhë dhe veçanërisht të rinjt. Sipas koordinatores së Muzeut të Tunelit të Luftës së Ftohtë, Albana Ismaili, vizitueshmëria gjatë kësaj periudhe ka qenë e lartë. Ajo shprehet se interesi i turistëve pritet të vijojë edhe në ditët në vazhdim, duke e bërë tunelin një prej pikave të rëndësishme të itinerarit turistik të Gjirokastrës. Gjatë këtij muaji në tunelin e Luftës së Ftohtë ka pasur një vizitueshmëri goxha të mirë, duke qenë se jemi në kulmin e pikut veror të qytetit dhe kemi vizitueshmëri nga gjithë bota, por edhe nga vendasit. Vizitorët që vinë pranë këtij tuneli janë njohur pak a shumë nëpërmjet mediave sociale, internetit për historikun e këtij tuneli, por duke frekuentuar vetë përjetojnë atë ndjesinë origjinale të luftës, sepse tuneli është në gjendjen origjinale siç ka qenë dhe historiku i treguar nga guidat e tunelit e bën më interesante vizitueshmërinë këtu dhe disa objekte origjinale që kanë mbetur nga koha. Në këtë mënyrë, tuneli i Luftës së Ftohtë vijon të mbetet një pikë me interes për turistët që vizitojnë Gjirokastrën, duke ndërthurur historinë, arkitekturën dhe dëshmitë e një periudhe të rëndësishme të së kaluarës së qytetit. Fluksi vizitorëve pritet të jetë i lartë edhe gjatë pjesës tjetër të sezonit turistik. Përmirësimi i infrastrukturës rrugore në zonat rurale të Tepelenës pritet të hap mundësi të reja për banorët dhe zhvillimin e turizmit. Në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, Bashkia e Tepelenës planifikon ndërhyrje në rreth 12 kilometra rrugë, ndërsa paralelisht po punohet edhe për sinjalistikën turistike. Investimet synojnë të lehtësojnë aksesin në fshatra dhe destinacione turistike, duke i dhënë më shumë mundësi zhvillimi dhe komuniteteve rurale. Në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, Bashkia e Tepelenës pritet të nisë investimet në infrastrukturën rrugore në zonat rurale, me rreth 12 kilometra rrugë që do t'i nënshtrohen ndërhyrjeve. Përmirësimi i aksesit rrugor pritet të ndikojë jo vetëm në lehtësimin e jetës së banorëve, por edhe në zhvillimin e agroturizmit dhe promovimin e potencialeve turistike të zonës. Bashkia e Tepelenës ka aplikuar, po themi, projekte të cilat janë kryesisht projekte në infrastrukturë dhe në turizëm. Në infrastrukturë janë bëhet fjalë për rreth 10-12 kilometra rrugë asfaltike, të cilat janë nevojshme për të lidhur dhe ato pak fshatra, se zona të cilat kanë mbetur pa u lidhur me qytetin, me qendrën, me qëllim që përveç të ndikimit dhe impaktit që ka në zhvillimin e jetës banore dhe përmirësimin e standardit të jetesës, natyrisht nxit edhe ide për të patur edhe mundësi tregtimi apo mundësi për të krijuar agroturizëm. Paralelisht, bashkia po punon edhe për vendosjen e sinjalistikës orientuese, e cila do t'ju mundësoj vizitorëve akses më të lehtë drejt siteve dhe pikave turistike të kësaj zone. Jemi duke punuar për sinjalistikën turistike të zonës, kemi bërë gjithë hartën, domethënë se ku do të vendosen ato dhe ne jemi në fazën që po prodhojmë pra tabelat sinjalizuese për sa i përket monumenteve të kulturës, monumenteve të natyrës, shtigjeve lumore dhe aspekteve historike, si kuptohet, për pjesën e qytetit dhe pjesët e rrethuese të saj, domethënë, siç është kampi i Tepelenës apo siç është pjesa e Vjosës poshtë saj, parku i Drinës e kështu me radhë. Me përmirësimin e infrastrukturës dhe orientimin më të mirë drejt destinacioneve turistike, synohet që zonat rurale të Tepelenës të bëhen më të lehtësueshme për akses dhe tërheqëse për vizitorët. Në këto ditë të nxehta, ujitja mbetet një nga shërbimet më të rëndësishme për kulturat bujqësore, veçanërisht për misrin dhe perimoret. Specialistët vlerësojnë se interesi i fermerëve për investime në sistemin e ujitës dhe përfitimin nga subvencionet është në rritje. Temperaturat e larta të kësaj periudhe bëjnë ujitjen një nga shërbimet më të rëndësishme për kulturat bujqësore. Në veçanti, misri dhe perimoret ka nevojë të vazhdueshme për ujë, pasi mungesa e lagështirës mund të ndikojë drejt për drejt në zhvillimin e bimëve dhe në rendimentin e prodhimit. Sipas specialistëve të bujqësisë, fermerët po i kushtojnë gjithnjë më shumë vëmendje menaxhimit të ujit, duke kërkuar mënyra më efikase për vaditjen e tokave bujqësore.
Ujitja është, atje duhet përqendrohet fokusi kryesor te ujitja, tek menaxhimi I mirë I ujit. Uji duhet përdoret brenda parcelës, pra të mos përfundojnë nëpër kanalet, flas për ujitjen me brazda, sepse aty ku ujitja pastaj realizohet me forma të tjera, uji ekonomizohet më mirë. Ujitja duhet kryhet mundësisht jashtë, duke shmangur oraret e temperaturave të larta pra mesditën, duke filluar prej orës 10 deri në orën 4-5 mbasdite, duhet shmanget ujitja, veçanërisht kur ujitja bëhet me shihedhje, është e dëmshme, ka pasoja më tepër, por qoftë edhe ujitja me brazda mirë është të shmange në këto periudha. Flas për kulturat e arave, sepse për kulturat perimore është pothuajse e detyrueshme që ujitja të kryhet herët në mëngjes dhe në darkë. Krahas nevojës për ujitje, gjatë kësaj periudhe, është rritur edhe interesi fermerëve për investime në sistemin e vaditjes. Përmes skemave të subvencionimit, ata synojnë të përmirësojnë infrastrukturën në parcelat e tyre, edhe të sigurojnë furnizim të qëndrueshëm me ujë për kulturat. Aplikimet për këto janë dorëzuar në AZBR me dosje direkte, edhe vlerësimi tyre pra bëhet në një fazë tjetër të shkëputur, por ka pasur persona që kanë aplikuar në ministri, pasi kanë ardhur tek ne, kanë marrë asistencën. Ujitja në kohën dhe sasinë e duhur mbetet një ndër faktorët kryesor për të garantuar prodhim të qëndrueshëm, veçanërisht në kushtet e temperaturave të larta. Për fermerët, investimi në sistemin e ujitjes shihet jo vetëm si një nevojë e momentit, por edhe si një domosdoshmëri për të përballuar më mirë periudhat e thata dhe për të rritur rendimentin e kulturave bujqësore. Sezoni si vjetshëm I vaditjes në fushën e Dropullit përfundoi me shumë sukses. Për vitin e ardhshëm, specialistët propozojnë krijimin e organizatave të përdorimit të ujit. 6.000 hektarët e tokave bujqësore të fushës së Dropullit vaditen nga burimet ujore të 7 rezervuareve funksional, nga 19 që disponon gjithsej kjo njësi vendore. Madje, një pjesë e fermerëve kanë investuar, duke hapur puse, përdorin vaditjen me spërkatje në kulturat bujqësore që kanë mbjellë. Ky fakt ka zgjatur si vjet sezonin e vaditjes, I cili zgjati gati në mesin e muajit gusht. Ndërsa vitin e kaluar, sezoni I vaditjes nëpërmjet rrjetit kanaleve vaditse përfundoi javën e fundit të korrikut. Specialistët e bujqësisë dhe fermerët japin mendimin e tyre për sa I përket disa të dhënave që duhen përmirësuar për sezonin e vaditjes të vitit të ardhshëm. Ata propozojnë edhe krijimin e organizatave të përdorimit të ujit. Duhet të organizohet në mënyrë shumë të shpejtë organizatat e përdorimit të ujit, të cilat do marrin konkretisht gjithë inventarin e kanaleve për të pastruar, korrigjuar ose riveshur të gjitha kanalet dhe për të hapur në sezonin e ardhshëm. Duhet I çojnë fermerit ujin në kokë tek parcela për ata që ata të vaditin. Nuk mundet të bëhet kështu në formë, si ta them unë tani, jo ligjore, duke vajtur secili fermer të marrë ujin, të zihet, të bëhet dhe krijojnë probleme dhe situata jo të mira. Janë duke marrë masat nga shteti që të sistemohet liqeni. Domethënë pas fushatës janë disa gjëra që këtu në liqen do të rregullohen, brenda liqenit e ka marrë përsipër shteti, jashtë saj që liqeni është një vepër që I çmuar, që është I pazëvendësueshëm, domethënë në Dropull, në sipër, veç burimeve natyrore që shfrytëzohen për ujë të pishëm, jeshtë loja dhe sotira, kjo është vepra më e madhe. Në këtë kuadër, muajin që vjen, fillon rikonstruksioni I rezervuarit të Pepelit, ndërsa do të vijojë rikonstruksioni I kanaleve të tjera vaditse, përveç 2 kilometrave në segmentin Pepel-Bodrist, që u rikonstruktuan në muajin maj, ndërsa gjithë fusha e Dropullit disponon rreth 280 kilometra me kanale vaditse. Në fshatin Çepun të njësisë administrative Cepo, jetë avion të mbështetet tek puna në tokë dhe blegtoria. Rreth 40 familje jetojnë në këtë komunitet duke ruajtur një mënyrë jetese tradicionale dhe duke siguruar nga bujqësia e rritja e bagëtive një pjesë të produkteve për nevojat e tyre. Pavarësisht vështirësive, banorët thonë se lidhja me fshatin mbetet e fortë dhe se dëshira për ta mbajtur gjallë këtë komunitet vijon të jetë e pranishme. Në njësinë administrative Cepo, fshati Çepun vijon të ruajë një mënyrë jetese të lidhur ngushtë me tokën dhe blegtorin. Rreth 40 banesa përbojnë këtë komunitet, ku banorët merren kryesisht me bujqësi dhe rritjen e bagëtive, duke siguruar një pjesë të mirë të produkteve për nevojat e familjeve të tyre.
Ka qënë më përpara shumë mirë ki fshat. Pa tani ikën një miletise. Ku të venë s'kam punë, ku të venë s'ketë. Goxha vajza të mira kanë luar në Sarandë punojnë atje. E kupton, nuk ka më, nuk ka banim, nuk ka. Edhe një domatën në qovë se bën, ajo e bën për qepin e vetë, që mos bëjnë dyqan, gjera. Puna në tokë dhe kujdesi për bagëtit mbeten pjesë e përditshmërisë së banorëve. Ata shprehen se pavarësisht vështirësive, lidhja me fshatin dhe dëshira për të ruajtur jetën në këtë zonë vijojnë të jenë të forta. Po me bujqësinë, me blektorinë, me këto. Si fshata, në fshat me këto do jetosh. Disa janë në punë të shtetit, janë dhe në punë, sa të ri, janë me punëra. Si që është dhe në mundësia. Kam bjellë që në fillim ato mollë, rush, lajfi, pi, qarë, këto. Dakor, i mbolla unë, u e dhujtë, ma ditin ato. Jeta në Çepun vion të mbështetet e puna e banorëve dhe pasurit që ofron zona. Bujqësia, blegtoria dhe potencialet natyrore mbeten një mundësi për zhvillimin e mëtejshëm të fshatit. Ishim në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë, mirupafshim.